Ofertat më speciale për festat e fundvitit vetëm në Elia. Fjal 2,69 €. Krapule 1,15 €. Perime të ngrira 6,99 €. Risk gjevi 49 €. Biofruti 8,99 €. Para 120 g 6,99 €. Zemër e zezë 5,99 €. Shampon 2,99 €. Letër tualeti 5,99 €. Peshkir vetëm 3,99 €. Hollohokje 3,99 €. Aksesor kuzhine vetëm prej 6,99 €. Eliab juron festat e fundvitit.